Edhe kthehemi edhe një herë në studion tonë të re të Net Live. Ky është The Voice of Albania 6. Faleminderit shumë që po na ndiqni të panumërt nga ekrani i Top Channel dhe po ashtu nga faqja jonë zyrtare në internet. Shikoni se çfarë ndodh brenda Voice Roomit, The Voice.topvicechannel.tv. Duart Rokitja vazhdon e pandër për erë, pra ata që sapo kënduan, katër trajnerët e mrekullueshëm të këtij edicioni të The Voice. Fort për Alban Skënderaj, Besën, Ronan dhe Tuti. Rehatoni, rehatoni, sepse do t'jetë një natë e gjatë. Pikë së pari do doja t'ju kërkoja të katërtve ju nga një emocion shumë urime për interpretimin e një këngë që do thoja unë, ju i keni shtuar një lezet 2017, theu ti të Bibi Poqit që e përshëndesim nëse është duke na parë, edhe falenderojmë për këtë produkt që t'ingëllon fresh edhe pas 15 vitesh. Po, na tregoni pak për këtë emocionin në Netbe Live, çfarë adrenalinë ndjeni? Alban, po e nis me ty, meqense je i parë në alfabet, gjithmonë kështu ke pasur në shkollë. Pikërisht. Jam i lumtur, ndjej diçka që ndonjëherë është e vështirë të shpjegohet me fjalë, po flisnim pak më parë dhe po thoja pikërisht këtë. Live-i ka këtë magji. Ose të bllokon, ose të jep një energji të jashtëzakonshme. Kam përshtypjen që ne të katërtve, nuk e di për të tjerët, po shpresoj shumë dhe konkurrentëve ty dhe të gjithë stafit, kam përshtypjen që na ka dhënë një shkëlqim, një dëshirë për të argëtuar. Mua më ka shkëlqyer në një mënyrë kështu, jam djersitur i thënë. Okej, Duti, si ndihesh ti sot? Je bërë si Brad Pitt. Oh, Brad Pitt. Oh, Brad Pitt. Bring it on, Diza. Faleminderit shumë. Komplimente. Faleminderit të gjithë ata që mendojnë ose edhe veç një herë ju shkon mendja neve dhe vishemi dhe dukemi si dukemi. Faleminderit për skenën e veçantë. Faleminderit për të gjitha. Si ndihesh ti more, po lëri falënderimet. Jo, a ndihesh mirë sot? Të lutem, kjo është ideja që krijt puna dhe sot që është bë sonde është ajo mbrëmja shllak, kisha me thonë, apo krema. Edhe faleminderit shumë, të gjithë juve që sonde jeni super in. Dhe me që atela ke krema, Ronan Ishliu është bërë si krema, si shlak sot, e? Faleminderit për komplimentin, mirë mbroma njëherë të gjithve, është knaqësi e veçantë, të jemi bashkë sonte këtu, një skenë madhështore, një natë me shumë përgjegjësi, unë po jetoj një mix emocionesh, uroj të shkoj mirë deri në fund, uroj që ju dhe teleshikuesit të knaqet. Yes! Do knaqemi sot shumë, Besa, unë e di që ti e lidhur po ajsa të tjerët me skuadrën tënde. Më thuaj të vërtetën, Besa, çfarë u ke thënë atyre përpara se të hynë në skenë? A është e njëjtë me atë që i thua edhe vetes para se të dalësh në skenë? Në fakt është e vërtetë, i thash disa këshilla që janë individuale për gjithë secilin, pastaj ato që janë kryesoret. Po kam frikë se po ti thash Ledion, kam frikë se futesh dhe ti në muzikë. Unë të ndoha njëherë i shkriti, më kryqëzuan, më kejtë sa krishtin, edhe thash nuk po e vazhdoj më këtë sport, shqiptarët janë do njëherë të egrë atëre kur duhet, naturisht, se unë i patalentuar jam në muzikë, do e mos, kur e do e meriton, tjetëri. Do të filloj me skuadrën e Ronës, sonte një duar drogjete për katër shenë e saj, e cilja ka kaluar një javë intensive, mes provave, edhe ushqimeve egzotike, dhe ndonjëherë dhe ndonjë udhëtimi në makinën e vogël dhe karakteristike të asistent trajnerës Kamela Islamaj, e cila me atë rast do të blej sedile të reja, sepse këta futeshin 6 veta në një makinë që zakonisht merr vetëm 3. Megjithatë, java e provave ka qenë shumë e rëndësishme për ta, e shohim bashkë në klipin e skuadrës së Ronës. Unë jam Alban Skënderaj, për të tjera video nga The Voice of Albania, kikoni këtu. Unë dhe ti.